dobitë e martesës, kurse sot do shëllëzër shkurtimisht disa prej rreziqeve ose dëmeve të refuzimit të martesës. Po them të refuzimit të martesës, sepse ka njerë ndoshta dikun Allahu Azza wa Jalla nuk ja ka bën nasib mirë pas se ka refuzu. Ka mundësi që ka ngel. Djallë ose vajzë. Edhe kjo është e dëmshme, mirë po tema jonë është kryesisht për refuzim, ose vonim, ose refuzim krejt të martesës me pretekstet të ndryshme ose arsye të ndryshme të dëruar besimtar që i keni ndëgjuar e ndëgjoni e çdo ditë po ndëgjojmë sene të reja. Dëmi më e madh është vëllezër i refuzimit ose mos martesës ose refuzimit të martesës është se është në kundërshtim me natyrshmërinë që Allahu i ka kriju njerëz por edhe gjallësa tjera. Është natyrshmëri e krijimit ton që mu martu për mushtu. Shtimi, rujtja e Allahut në zor bëhet përmes martesës. Andaj refuzimi po edhe shtyrja ndikon pastaj në këtë është pra në kundërshtim ato që Allah subhanahu wa taala kriju si unë e ka kërku prej nesh. Fitrat Allahi leti fatara nasa alejha. Kjo është natyrshmëria e Zotit në cilën i ka krijuar ai njerëz. U martu mashkulli me femën, burri me grua. Edhe refuzimi, po edhe martesat tjera, cilat nuk janë treja. Këto martesat e reja që po na reklamojnë tash, janë 2 vjetra. Kena në Kur'an popullin e Lutit alayhi salatu wassalam, cilët kanë qenë të parë ndoshta që kanë praktikuar një vepër tillë të shëmtuar. Pra edhe e para, edhe e dyta, edhe refuzimi, edhe martesat tilla janë të dëmshme për njerëzimin, për shoqërinë dhe janë kundërshtim me natyrshmërinë e njeriu në cilën Allahu i ka kriju. Ajo është më martu burri me gruan qyshe ka kërku Zoti e këto pastaj do t'i shpjegojmë inshallah taala në vazhdim. Të dashur vëllezër, prej dëmeve të refuzimit të martesës, padyshim është refuzim i mësimeve të profetit dhe sunetit të tij dhe rrugës së tij. Kjo është shumë e madhe. Andaj atë personin që tha a e pak një jetin e mirë, tha unë s'do të martohem hiç, në mënyrë që t'ja kushtoj krejt jetën time Allahut. Të bëj ibadet sa më shumë, dhe të kem kohë të mjaftueshme për me adhuru Allahun. Profeti tha, unë tha edhe ma bëri mirë se jo. Sigurisht, ma adhuru si mirë, ma besimtar, ma i devotshëm, dhe Allahut ja kanë frikën ma shumë se jo, tha atyne. Dhe shokëve ti, dhe kjo është realitet. Tha mirë, po tha une, edhe flej, edhe falem, edhe martëha, edhe agjeraj, tha par edhe martohem. E tani në fund se ka thonë këtë fjallën, femen raghibe an sunneti, felejse minni. E kush del kundër sunnetit tim, ai nuk është prej meje. Andaj refuzimi i martesës dhe mos martesa, me qëllim, se dikun e thash nuk i bëhet nasip, e rastet tilla ka kogja shumë shoqërinë tonë sot, dhe jo vetëm shoqërinë tonë. Mirë po ai që refuzon, ai profeti është distancu prej tij dhe prej saj. Femen raghibe an sunneti felejse minni. E kush nuk e pranon udhëzimin tim, ai nuk është prej meje, pra prej umetit tim. E mu distancu profeti a.s. prej një vepre, ka thënë që është vepër e ligë, e rëndë dhe e shëmtuar. Tretë dashur prej
dëmeve të mëdha, padyshim, është edhe refuzimi ose mosmartesa mundet me qenë shkak i përhapjes së fesadit pastaj në shoqëri. Aspektin e moralit dhe të nderit. Sepse kam thonë javën e kaluar, është natyrshmëri e njeriut, është e lindur pjesë e trupit që duhet me shfry dikun, që është ka dashur Allahu Azza wa Jall. Ka nevojë pra burri për grua, sikur që ka nevojë gruaja për burr. E tash ose duhet me halal dhe me çuç ka thon Zoti, ose runa Zot në mënyrë jo të lejuar dhe të palehtëshme. Andaj profeti çka ka thonë? Ja ma'shara shabab, o ju të ri, men istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Kush ka mundësi materiale o dhe shëndetësore, domthoni i plotson kushtet, le të martohet, sepse kjo është më e lehtë ose më e mirë për me rujt shiqimin dhe me rujt nderin. Është qartë. E që i bie se refuzimi i martesës ose mos martesa rrezikon pastaj edhe shiqimin, është më vështirë me rujt, por është më vështirë me rujt pastaj edhe nderin dhe moralin. Edhe nderin dhe moralin. Kish me mjaftu, dashur vëllezër, kjo për pasojë që me pas kujdes dhe mos me refuzu, por as mos me vënu, sepse edhe domet e vënimit ose vënesës së martesës janë të mëdha, ndoshta do t'i përmendim ndonjë ligjërat të veçantë për shkak të rëndësisë që e ka, ose të mirave që e sjell martesa në kohën optimale kur është, dhe pasojat dëmet e vonimit të martesës, dhe dëmet janë të natyrave të ndryshme. Andaj, refuzimi i martesës, mos martesa, shumë rrezikon moralin, nderin, dhe mundet me qenë edhe si shkak i përhapjes së problemeve të natyrave të këqija që janë të zinas e kështu me radhë. Mundet me qenë veçanti tek ata persona që nuk e kanë frikë Allahut subhanahu wa taala dhe nuk kanë edukat të mirëfillt. Nuk kanë edukat të mirëfillt. E shtoja kësaj, dashur vëllezër, që rreziku sot nga çmimi sot është shumë i madh. Është shumë i madh. Fitnet, sprovat janë shumë të larta, shumë të mëdha. Andaj duhet besimtari me marrë të gjitha masat që me rujt edhe moralin, edhe nderin, edhe imanin, edhe devotshmërinë, edhe të gjitha. Sepse mundet pastaj mundet më bë vonë. Prej pasojë dashur vëllezër ose dëmeve të mosmartesës, ka dyshim që është edhe zhvillimi i familjeve, dhe kjo që në zvogëlimin e numrit të popullsisë. E ne këtu në Kosovë jemi duke po që çdo herë po shkojna, që me shku tu ngrit, na po shkojna të ro, edhe ka gja shumë. Ky regjistrimi i fundit që na dol 1.6, krahasim me 2 pikë sa ka qenë para, është rrëmje e madhe. Është rrëmje e madhe. Është dash me shku të ngrit na si popull, kena qenë popull prej cilësive të mira që kena pas, që kemi shku duke ushtu dhe rinin e kena pas pjesën vitale, kryesore dhe më të madhe të popullit. E kjo rrëmje ka që madhe prej shkaqeve. Njëra prej arsyeve është edhe shtimi, refuzimi ose mosmartesa. Nashta nuk është refuzim, por nuk është kon kismet. Jenë me të pamartu, hajtë sot, dhe o shumë një familje.
E kjo është e dëmshme sa të dush. Sa të dush. Ka do shko që tjera pse ka ronë numri i popullsisë, normal, edhe migrimi ka bot vetëm, por me gjitha ato, dashur vëllezër, me gjitha ato, aromja shumë e madhe për këtë periudhë kaq të shkurtër. Krahasim me këtë popull kaq të vogël, tash me sa përqend bjen? 25% kjo është vërtet, është alarmuese. Vërtet është alarmuese. Kështu që është mirë me shtrengu rrypat. Edhe se disa kanë disa djemë tash për arsyeve, është tanë i flasën masa ne i mirë, po ka plan në djemë të vajzat e ka plan këto, ka plan ato, ka plan me shkollu, ka plan me kyfahë, ka plan me him punë, ka plan me bo shpine, ka plan me bo kerën, ka plan krej dhe t'i kytë të planet i bone 50 ose 45, më tani edhe më martue, veç ki më janë papare gati në tresh, se penzionerat panën papare. Shty. Vinë atë sa në qpija e kerje, vinë me lejnë Allah të zëvëgjel. Janë disa gjona që nuk presin, ose pasojat jenë të mëdha. Pasojat jenë të mëdha. Në presë me i bo krejt kushte. E tani sikur në për filma, ajo prallë dhe sapi është. Dhe që është babe babgjesh, që ishë e martu. Se gjithë mirë e kohë. Alhamdulillah. Ndaj do shmëzër prej pasojat të mëdha, dëmëve të mëdha, shumë të mëdha. Është që mosmartesa po ndikon shumë pra në zvëglimin e familjeve dhe të popullsisë pastaj. Ka dhe disa dëme tjera, probleme shoqërore dhe familjare lindin me kalimin e kohës. Vajza ose djali pa martun familje bëhen barë dikur, që tash mundën mos me e ka përcejnë ashta ma letë, po me kërkoj falje, me kalimin na jem duke qa dert, me kalimin e kohës mundet mu bo barë për familjen, sot është baba nona gjallë regullisht, por vllaznia wallahu alem, na pëtona kemë rast që të në rrethin tonë, unë vetë e kam vizitu. Kam vizitu një grua cila nuk është martu, i ka po 60 vjetë, është që kam pos një smut, duke e këshyrë, kurse vllavi dhe arrita tha fëmin mirë, kur arrita fëmin dhe jashkeli. Pra, vlidin probleme tjera pastaj. Vdes baba, vdes nona, vllau martohet, edhe mundet me ngel motra vetëm, mundet me ngel nashta vllai pa martu me kështu më. Me rëndësi, është vëllezër, lindin problemet sociale dhe shoqërore shumë të mëdha. Na halo këtë problem tash kemi filluar me ndije ka pak. Halo jena në fillim. Po mas disa vjetë, Allahu na vëdësoft ya Rabbel Alamin. Janë disa problemet e mosmartesës, mirë me inshallah taala i plotësojnë në ligjeratën e radhës. Allahu azza wa jalla ju shpërblet.